Përshëndetje sërish dhe mirë se keni ardhur në panelin me temë përfitimet e aktiviteteve dhe sporteve për komunitetin dhe shëndetin. Ne kemi një panel emocionues me një grup ekspertësh këtu sot. Së pari kemi Zotin Fidel Ylli, president I Komitetit Olimpik Shqiptar. Kemi Zotin Arman Çakalli, sekretar I Federatës Shqiptare të Handbollit. Zotin Besnik Veliu, profesor dhe president I Federatës Shqiptare të Universitetit të Sporteve. Bashkë me ta do të jetë Zoti Elvis Kotherja, themeluesi dhe drejtori menaxhues I Elite Travel Group. Përshëndetje, faleminderit Klaus për prezantimin. Mirë se erdhe Zoti Ylli, profesor Ylli. Kënaqësi që merrni pjesë. Jemi në pyetje tani të Armandit dhe Zotit profesor Besnikut. Zoti Ylli, na ndjoni? Të dëgjoj, po, pa tjetër. Shumë faleminderit. Atëherë, Përshëndetje Zoti Çakalli. Po, përshëndetje Zoti Çakalli. Mirë se erdhët. Përshëndetje të gjithë, kënaqësi që jemi bashkë të gjithë. Po, të presim disa sekonda për Zotin Besnik, por me gjitha të në besoj se ne mund të vështëm në që Zotin Besnik mund të bëhet dhe dhe velio mund të vim brapa. Atëre, pa mund për kohë, unë për besoj se do të fillojmë fillimisht, unë dhe evdhe në rogën e moderatorit, praktikisht, sepse është një temë shumë interesante dhe ne kemi diskutuar dhe në parim me Zotin Profesor Yllin dhe bashkë me Zotin Veliu, për parë me Armandin, në lidhje me rëndësinë që ka të paktën të sporti dhe le të themi dimensioni i ri që ky lloj aktiviteti duhet marrë në shoqërinë shqiptare. Kemi pasur mirë se erdhët Zoti Veliu. Mirë se gjeta, faleminderit. Unë gjej shumë mirë. Bashkë edhe është si rallë herë është moment shumë interesant dhe shumë emocionues me të drejtë sepse ju vini dy nga le të themi Zoti Ylli është unë kam vite që ndjek mënyrën se si ka diskutuar për sportin, me parimet edhe me ide shumë qarta dhe më në fund faktikisht është pozitive që le të themi është ndodhur në pozicion i cili më vërtet tani me vizionin e tij mund ta ndryshojë sportin në Shqipëri. Dhe sepse vërtet sporti duhet të rikonceptohet dhe rimodelohet me fillimin. Edhe nuk është se do bëni shpikë të madhe, është diçka që thjesht do vullnet të dëshirë për ta bërë mirë. Ndërkohë që ju, Zoti Veliu, është edhe për ju është shumë rëndësishëm, sepse ju keni prekur një nga, dhe themi, nga ato komunitete që janë studentët, të cilët kanë nevojë për një, që sportit të jetë një element për të bërë bashkë. Dhe në këtë, duke pasur parasysh nevojën në shoqëri që shoqëria ditë më e zhvillohet, ose njerëzit bëhen më shumë bashkë, të fillojnë bëhen, të punojnë bashkarisht për një qoftë edhe për të konkuruar, por që edhe për punë, sepse sporti vetë vete, ato që një qëllim ka, ka qëllim që të vendosit njerëzit në shpirtin e garës, dhe dikush pranon fitoren, dikush pranon humbjen, dikush vazhdon në tutje në karrierë, dikush zgjat që të hiqet të bëjë diçka tjetër. Por ajo që është rëndësishme është bashkëpunimi me midis brezave. Tani unë do t'ja lë fjalën fillimisht profesor Yudit që na thotë se kush është vizioni i Komitetit Olimpik për vitin e ardhshme dhe si do të lidhet le të themi vizioni i Komitetit Olimpik jo vetëm për sportin, por ta lidhur këtë edhe me sektorin e tjerë, siç është turizmi për shembull, sepse t'ju jap një shembull shumë të thjeshtë, një person që është i mirë nga ana fizike, por gatik nga ana fizike, le të themi, mund të jetë edhe një hiker shumë i mirë, një person që mund të bëjë buj shumë i mirë për hiker, për mountain bike ose për çdo disiplinë, një skiator shumë i mirë, përveç sportit që bën, mund të jetë një futbollist shumë i mirë, mund të jetë një basketbollist shumë i mirë, por në krahu tjetër mund të jetë disa aftësi tjera shtesë, të cilat mund të përdorim për përmirësuar mënyrën e le të themi të ardhurat të tij, gjatë kohës që i bën studimet ose gjatë kohës kur që i bën sportin. Dhe kjo është një mënyrë tjetër për ta ofruar atë me sportin profesionist, por ta ofruar edhe me Shqipërinë, që mos ikin nga Shqipëria sepse Shqipëria ka mundësi të punojë dhe të ushtrojë sportin. Ktu është fjala për Zotin Ylli, për Zotin Ylli që na thotë se kush është vizioni juaj në tërësi, në lidhje me tre aspekte. Para fare është
riorganizimi I sporteve në Shqipëri, të fituar ndërtimi gjeneratave, e dy do të tjetë implikimi digitalizimit dhe si do ndifmuar digitalizimi për do ndifmuar organizimin e sporteve në përgjësi dhe treta do jetë është si do lidhet sporti, si do bëhet sporti një element për përmirësuar dhe temi pjesën financiare të personave që merren me sport, dhe si do lidhet dhe a ka lidhje turizmi me le të themi me si do lidhet turizmi me sportet bashkërisht për të bërë pasur një vizion të qartë për të ardhmen. Faleminderit. Roks Elvis, falenderoj edhe për ftesën për të marrë pjesë në këtë panel shumë interesant. Si president I Komitetit Olimpik që në fillimet e ditëve të para ne jemi marrë me strategjinë e sportit, sepse nuk është problemi ti është presidenti Komitetit Olimpik. Puna është se çfarë detyrash ka Komiteti Olimpik. Komiteti Olimpik ka disa detyra kryesore që të promovoj dhe të zhvilloj lëvizjen olimpike në Shqipëri. Dhe brënda kësaj lëvizje janë disa kolona si sporti shkollor, sporti universitar, sporti për të gjithë, dhe ne mendojmë që grupi I punës që është ngritur ka bërë këtë strategji, që është sporti në deri në 2030. Pra ne që në ditët e para kemi ngritur një grup pune dhe kemi thënë ku jemi dhe ku do shkojmë. Dhe kemi filluar në një nga pikat kryesore që ka qenë në vizionin tonë që ne flasim për sport, por nëse ne nuk kemi sport në shkolla, qofse ne s'kemi sportin që në klasën e 5, që në 9 vjeçare, që në gjimnaz dhe në universitete, nuk do kemi as sport elitar. Dhe për këtë arsye, ne kemi bërë po tjetër një program në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Rinisë edhe të Fëmijëve dhe I kemi bërë gati kryeministrit një propozim shumë ambicioz dhe ne në muajin janar fillojmë klasat sportive. Klasat sportive jo që kanë qenë para viteve 90 vetëm në shkollat 8 vjeçare, po klasat sportive në sistemin nga klasa e 5 në 9 vjeçare, nga 9 vjeçare në gjimnaz dhe nga gjimnazi në universitet. Kjo do bëhet jo thjesht vetëm për masivizim, po çdo shkollë, pra do ta bëjmë klasat sportive do t'i bëjmë në 12 qarqe të vendit. Që do të thotë qarku I Elbasanit ka disa bashki, Peqini, Cerriku, Belçi, Librazhi, dhe të gjitha këto bashki do kenë kampionatet e tyre në rang qarku që do të jenë në muajin qershor dhe pastaj kampionati I kombëtar do të jetë muajin shtator-tetor. Kjo ka për të zhvilluar shumë sportin në përshkolla, pasi shkollat tona pothuajse janë amortizuar, infrastruktura pothuajse janë amortizuar dhe qeveria tani në bisedën që kemi bërë me kryeministrin do t'i japë një prioritet Komitetit Olimpik për ta zhvilluar këtë projekt shumë ambicioz. Sot un kam pasur edhe një kontakt me zëvendës kryeministrin ku Komiteti Olimpik do t'i jepen 5 milion dollar për ta zhvilluar këtë projekt. Me klasa sportive po jo mësuesi edukimit fizik do të bëj dhe ekipin e shkollës, po një mësues profesionist I basketbollit, I volebollit, I pingpongut apo dhe një sporti tjetër. Pra ne synojmë që me anë të këtij projekti jo vetëm të zhvillojmë sportin, po të rrisim dhe punësimin. Të gjallërojmë dhe jetën e këtyre qyteteve që janë të kategorisë dytë, që janë të lëna mazdore, që jeta kulturore dhe sportive totalisht është e vdekur. Dhe në këtë projekt ne kemi menduar dhe për infrastrukturën sportive. Sot që flasim, ka një 426 palestra në gjithë Shqipërinë, nuk janë shumë, por nuk është se janë dhe pak. Këto palestra ne nuk duhet I japim kuturu si që kanë dhënë bashkit sot, që ja kanë dhënë një shoqate për të bërë një aktivitet sportiv, dhe I jep një top në zënësve atje, dhe I merë prindrëve nga 50.000 lek, dhe roga një I trajneri shkon 2 milion lek, dhe fëmitë së mësojnë asi gjë. Ne do të afusim në profesionalizm sportin që në moshën 10 vjeqare. Una kam filluar sportin 10 vjeq, dhe në moshën 10 vjeq janë shprejit levizore të një sportisti që duket që do bëhet kampionit të arsmesh apo jo. Ne këtë projekt do të realizojmë sepse kemi një bashkëpunim tash me qeverinë, kemi bërë kontaktet e para dhe ne tani do fillojmë kontaktet me Federatën e Sportit Universitar, me Federatën e Sportit Shkollor,
me federatat në përgjithësi se federatat kanë dhe gjyqtarët që do të jenë pranë këtyre aktiviteteve dhe ne mendojmë se shumë shpejt do ta gjallërojmë. Po sporti nuk është vetëm kjo lëvizje. Në vizionin tonë si Komitet Olimpik ne e shohim sportin si shëndet, që do të thotë duke rritur investimet në sport, ulen parat dhe shpenzimet në shëndetësi, sepse kemi një qytetari shumë obeze, kemi tri që i shef lokaleve me alkohol, me drogë, me duan, me veset qia, dhe duhet që ne në përmjet tyre programeve shumë ambicioze të rritë të afrojmë afër palestrave, qoftë të shkollës, qoftë dhe palestrave të klubeve. Prandaj ne duhet që ti mëshojmë të rrugë që kemi hyrë, që sportit të meritoj vëndin e duhur në shoqërin shqiptare dhe të bindim qeverin dhe ti themi që sporti është shëndet, po sporti është edhe turizm, po sporti është edhe kulturë, sepse vetë Universiteti Sporteve o ka këtë edukimi i fizik, ka të bëj me fizikun e njerëzve, me trupin, mendja e shëndosh në trup të shëndosh. Duke qenë fizikisht mirë, do të jemi dhe mendërisht mirë. Prandaj ne e vazhdojmë të projekt me shumë ambicie, ku do të përfshim dhe shkollat profesionale të gjithë vendit, bashkë me gjimnazet e gjithë bashkive, por ne mendojmë që ky projekt do të sjellë benefice shumë të mira për qytetarët shqiptar, për të rritur në përgjithësi dhe mendoj që me imazhin që ne po bëjmë nëpërmjet jo vetëm këtyre projekteve, por Komiteti Olimpik ka dhe një synim tjetër, sepse në fundit sporti është dhe diplomaci. Ne sot në newsletterat që ka dalë sot në Komitetin Olimpik botëror, Shqipëria është një nga vendet që ka bërë një progres të jashtëzakonshëm me gjithë të marrëveshje që ne kemi bërë dhe me Hungarinë dhe me Kosovën. Sot pritet, ka vajtur presidenti Kosovës dhe sekretari përgjithshëm në Bruxelles, se bashkërisht dy komitetet olimpike, ne kemi bërë një projekt 5 milion euro të bashkimi Europian që e kemi iniciuar në përmjet Slovenisë, sepse duhet t'jesh vëndantar që të realizohen projekte. Pra, bashkëpunimi që kemi ne me Komitetin Olimpik të Kosovës, është një bashkëpunim që po na sjell fryte, sepse në qoftë se qeveria thotë Open Balkan, ne mund ta bëjmë Open Balkan dhe në përmjet sportit, që t'i heqim ato barierat dhe me Serbinë dhe me vëndet e rajonit, që Shqipëria sporti është një vënd që shkëmben kulturat. Po të shikoni në lojrat olimpike që zhvillohen njerën 4 vjetë, ose në lojrat rinore, ose në lojrat mesdetare, të gjithë kampionët olimpik flenë në të njëjtat kushte që flenë dhe kampionët shqiptarë. Pra ndaj do të them që sporti nuk ka në vetë vete vetëm kompeticionin, vetëm garën kur del i pari. Sportin shkëmben kulturat të ndryshme të gjithë vendeve nga i gjithë bota. Ne para një jave kishim presidentin e Sri Lankës. Sri Lanka është një ishull në fund të Indisës dhe ka shprehur dëshirën që kulturat sportive që ne kemi të shkëmbejmë me njëri tjetrin, të shkëmbejmë eksperiencat e ndryshme për burime njerëzore, për menaxhimin e faciliteteve të infrastrukturës sportive, të mjekësisë sportive, të një krijimi të një muzeumi olimpik, që vlerat e sportistëve tanë ndër vite si të futbollit, si Panajot Pano, Ilias Çeço, Medin Zhega, po si të Ymer Pampuri dhe gjithë kampionëve tanë, sportistët tanë të ri sot nuk i dinë. Nuk i dinë sepse është detyra jonë që ne të organizojmë një muzeum olimpik për të treguar vlerat e Shqipërisë, vlerat e sportistëve tanë dhe për të treguar që Shqipëria paragalon në lojrat olimpike ku e shikojnë 205 komitete olimpike. Nuk ka më mirë se sporti për të përfaqësuar me dinjitet Shqipërinë. Ne duam të hymë në Europë, Elvis, por Europën e kemi sjellë vetëm me sport. Dhe federata universitare që kemi presidentin këtu ka një kampion e Europë në taekwondo. Student në kampionat, por kemi vitin tjetër, kemi kampionatin europian të futbolit për gjithë universitetet europiane dhe ne vazhdojmë që të promovojmë sepse ardhja e mira studentve dhe gjithë profesorve dhe dekaneve të universitete më prestigjioze të botës do vinë në Shqipëri, do hanë, do pinë, do flenë dhe do promovojmë vlerat e Shqipërisë atje ku do shkojnë.
që njerëzit mos e shikojnë Shqipërinë si një vend të botës tretë, por Shqipëria është një vend në mes të Evropës dhe më mirë se bëhet kjo me sport nuk ka se ç'bëhet më asnjë gjë tjetër. Prandaj duhet vëmendje, duhet bashkëpunim dhe këto konferenca janë të jashtëzakonshme. Unë dua të të falenderoj Elvis për ftesën dhe të kemi mundësi që ne të bëjmë nëpërmjet jush dhe digitalizimin e sportit. Ne kemi takim me gjithë kryetarët e bashkive, me gjithë drejtorët e sportit dhe i kemi kërkuar të gjithë inventarin e sportit të infrastrukturës sportive, qoftë pallatës sportit, palestrave apo dhe të ambienteve jashtë. Njëkohësisht i kemi kërkuar dhe të gjithë inventarin e të gjithë skuadrave të rrethëve, të federatave të ndryshme që të kemi një database dhe ta digitalizojmë sportin nëpërmjet një app store ku një prind do ta çojë fëmijën në një sport ka api në dorë, klikon aty dhe di orarin, di trajnerin dhe di gjithë schedule-ën e të gjithë ati sporti. Këto janë promovimet që ne duhet i bëjmë sportit, që të kemi mundësi që edhe pandemit që vinë ta kapin shoqërinë tonë më të përgatitur fizikisht, se një sportist e kalon më lehtë pandemin se një tjetër që nuk merret me sport, që pi alkol, pi duhan edhe ka smundje të tjera. Prandaj ne duhet i mshojmë kësaj. Jo vetëm si një garë sporti, po sporti është jetë, sporti është cilësi jetë, sporti është shëndet, sporti është gjëja më e vyrë që ka njerëzit në dorë për shëndetin e tyre, është një burim energjie që në përmjet sportit ne mund të bëjmë mrekullia në këtë vënd, mund të bëjmë shëqërin më solide, të rritë, mund të bëjmë më të zotë dhe më të aftë për vetën e tyre. Faleminderit, Elvis. Po faleminderit, profesor Hylli. Tani fjalën e Elis, zoti, un jam, ne kemi pasur raste të takuemi dhe të flasim për këto gjëra dhe un nuk i dyshoj vizionin tuaj, por ju un besoj se mund gjëra mund bëhen më shpesh se janë bërë tani dhe un progresoj për le të themi për dëshirën e mirë. Dhe me pak kjo punë pa dëshirë nuk bëhet. Rrok. Do të pyes pak zotin Veliu sepse edukimi do është ajo pjesa që ne përveç kompeticionin e profesor zoti Bilje do të nëseroj pak më shumë edhe në lidhe me kurrikula, si do shkoj bashkëpunimi me gjithë federatës tuaj edhe komitetin olimpik në lidhe me le të themi me mbetutje me përmirësimin e kurrikulave, të paktën se tu në shkollat e lartë për edukimin fizik. Do të veliu tani ne kemi 6 minuta që do ta ndajmë diskuzion dhe pastaj do lëmë Armandit me që është për handbollin dhe besoj se jemi të kompletuar. Po, zëtë Veliu. 6 minuta janë pak, po me gjithë të dhe përpishem që të jemi koncentruar në kërkesën të uaj. Rratë parë, me lejoni që t'ju falenderoj që në bëtë pjesë të ti paneli për një qëllim shumë të rëndësishëm që është sportin përgjësi në Shqipëri. Dhe si duash vizioni dhe strategjia se ku do t'arrim në të sport. Ju e pjesë të panelit kishin bërë kryetarin Komitetit Olimpik ose Prezidentin Komitetit Olimpik Shqiptar, por të cilin unë do ta konsideroja si një mundësi shumë e madhe dhe një fat për gjithë sportin në Shqipëri, që e kemi në kryet të këtij komiteti, i cili me vizionin, këmbgulën dhe pasionin e tij, që karakterizon jam i bindur se do të themeloj ose do të ndërtoj mbi të gjitha strategjinë e sportit kombëtar shqiptar, pa të cilën nuk mund të vazhdohet më të punohet në mënyrë siç është punuar deri më sot. Kështu që ndihemi privilegjuar që jam të në të njëjtin panel me zotin president, po ashtu edhe me mikun tim, një njeri që ju e thatë për pasionin, folët për vullnetin dhe dëshirën dhe zemrën, që e kam parë të një djalë siç është Armand Çakalli, që me këmbullje dhe me pasionin e tij dhe me përpjekje të mëdha përpiqje të rivendosë të rihap ose rifus sportin e handbollit, një sport shumë i luajtur sot në gjithë Evropën dhe fatkeqësisht sot mungon në Shqipëri. Atëherë më lejoni të flas dy fjalë për Federatën Shqiptare të Sportit Universitar, e cila ka 4 vite që është themeluar dhe qëllimi dhe misioni i saj është forcimi i rolit të sportit në institucionet e arsimit lart nëpërmjet shoqatave sportive studentore. Nga themelimi dhe deri më sot ne kemi një zhvillim të kënaqshëm, mbasi e filluam me një kampionat kombëtar, arritëm në 2, në 3 dhe sot që flasim kemi 8 kampionate kombëtare, 2 turne dhe sigurisht kemi projekte zumba, yoga,
hiking, shumë aktivitete të tjera në cilë përfiton rinia jonë sot. Problemet që kanë të bëjnë me pyetjen që ju bëni, kanë të bëjnë me institucionet si më të lartë, me përfshirjen e sportit në këto institucione, dhe sigurisht mbështetjen që ato duhet të japin për stën detyre në mënyrë ta që të bëjnë pjesë e aktivitete sportive që zhvillon Federata Shqiptare Sport Universitar, si në kampionatet kombëtare që ajo organizon, pashtu dhe në kampionatet ndërkombëtare. Edhe në sportin universitar është nevojshme ndërtimi një strategjie të zhvillimit të sportit universitar, sigur themeli për perspektivën dhe zhvillimin e këtij e kësaj federate. Unë jam krenar të them se në përgjithësi shoh një interes të madh nga gjithë institucionet e arsimit të lartë për të përfshirë në kampionatet që zhvillohen federata dhe po ashtu mbështetjen e disa rektorëve, në të cilët në bashkëpunim me Presidentin e Komitetit Olimpik që e përshëndes dhe e vlerësoj shumë, pa cilin nuk do të kishim pasur këto hapa kaq të mëdha në zhvillimin e sportit universitar. Dhe shpresoj që ky bashkëpunim do të japë fruta të veta shumë shpejt, pasi dëgjova që përfundimisht takimin që ka pas me kryeministin, pas takime shumë të rëndësishme që do besoj do të ndikojnë fuqishëm në zhvillimin në përgjithësi të sportit në Shqipëri. Sporti, Federata Shqiptare e Sportit Universitar e konsideron sportin si një interes dhe e mirë publike që federata është një nga ato që profesor më mirë të gjë. Por nga ana tjetër, krah sportit amator, Federata Shqiptare është edhe profesionist, pasit për dijenin atyre që na dëgjojnë, 20% të rekordeve botërore thyen pikërisht në universitetet studentore pra botërore, që organizohen në 2 vjet. Kjo të në dhënët e fundit, në 20% e gjithë... Po, 20% e gjithë rekordeve botërore janë thyrë dhe balambajnë, pra janë thyrë në universitetet tona studentore. Shtu që ka një ndërthuri në mjë sportit universitar, dhe sportit më falë amator, dhe sportit profesionist, pasi ky është një fakt që ndoshta shumë nuk e dim, por duhet ta marrë në konsiderat, sepse edhe vetë mosha 17-25, ka qenë deri 28, nën kupton pra moshën më energjike, më rezultative. Sot që flasim kemi 28 antarë, themelues të antarë të federatës, dhe në mbështetje aktivitete sportive, sigurisht për të rritur ndërgjegjësimin social, për të rritur, ne kemi themeluar dhe Akademinë e Vullnetarëve, e cila si të thuash mbështet edhe aktivitete sportive jo vetëm federatës tonë, por edhe që zhvillon bashkia e Tiranës, që janë maratonat e ndryshme, rasti i fundit ishte ne siguruam në një situatë jashtë prezencës të studentëve në auditore mbi 120 student. Pra, 120 student në mbështetje të maratonës ndërkombëtare që zhvillohet në Tiranë para një muaji. Kështu që mundësitë që krijohen nga federata për studentët janë dhënë një bursash, janë mundësi për dërgimin e specializimeve në universitetet më të mira të botës që kanë bënë me vullnetarizmin ose udhëtarizmin lider të këtyre studentëve që kryesisht që kemi dërguar në Universitetin Soqi të Rusisë, aty është Akademia e Vullnetarëve Lider, pra një mundësi e madhe, sikurse bursa studimi në një nga dy nga universitetet më të mira të botës, këto janë mundësi pra që krijon Federata Shqiptare e Sportit Universitar. Por në pikpamjen se si e drejton ose si e udhëheq leadershipi federatën ose të rinj, ne i përpjekur të udhëheqim rinin të më thënë drejt politikave inovative që aplikohen nga Bashkimi Evropian në lidhje me në gjithë dhehen, mi fjalë, duke u munduar që të stimulojmë tek të rinj kreativitetin, përdorimin e teknologjisë e teknologjive të reja në formën e duhur sigurisht brenda masës dhe gjithashtu gjithë përfshirja dhe ndërshkëmbimi kulturor pas një dallimi. Tani me lejoni që por do. Dhe jo, dishën pyetje një pyetje me vetë se kam parë një sporti shqiptar ti kaq i koordinuar le të themi. Ku le të themi komitetin olimpik dhe ju keni marrë përsipër për leadershipin juaj pak jeni shumë afruar domethënë në sistemin e sporteve.
pra me gjithë institucionet. Ato vazhdoi gjatë. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me universitetin e sporteve. Unë mendoj që po keq kuptohet kjo punë. Universiteti i sporteve është një nga antarët si qesh Universiteti i Elbasanit, i Korçës, si Gjirokastës, si Vlorë. Shoh një si më thon një qasje pozitive nga ana ju, si më thon institucionit tuaj, Komiteti Olimpik dhe Universiteti për përgjithësi, që ka një bashkërendim dhe duhet të bëjë gjëra. Absolutisht, absolutisht. Prandaj thash, ky është vetëm fillimi, prandaj thash jam shumë I kënaqur që sot në krye kemi një president që unë mendoj që e ardhmja e sportit shqiptar përgjithësi, po edhe bashkëpunimi me Federatën e Sporteve Universitare, që është një federatë për mua nga më të mëdhajat në vend në aspektin edhe të një numrit të caktuar. E sot rinia studentore shqiptare është 125.000 student, dhe këta 125.000 student, sigurisht që në iden që nuk ka universitet pa sport dhe s'ka rini pa edukim fizik, duhet pra të jemi më të vëmendshëm, më të kujdesshëm për t'i aktivizuar dhe për t'i përfshirë në aktivitetet sportive si pjesë e formimit dhe e edukimit. Edhe në pjesën akademike, absolutisht që nuk I pengo, për kundrazi sporti, I bën ata që si tu është ta plësoj në mënyrë me emocionale dhe pjesën e tyre akademike. Unë jam shumë I kënaqur me në të rinë tanë që cilën kanë dëshirë, duan dhe e dashurojnë sportin, por ata ka nevoj për më shumë vëmëndje nga shteti, për më shumë vëmëndje nga institucionet e arsimit lartë, për të qenë pjesë mbështetëse, sepse, si që tha e zoti president, ne përfaqësojmë sportin universitar në nivele, do më thënë, gojë të rëndësishme. Dy nga studentët tanë janë kampionë në Evropë në sportet kombat, pra në taekwondo, dhe kjo nuk është pak. Por promovimi që u bë, në basi ata u këthyën, ishte shumë I pakët. Sigurisht nuk ishim të Komitet Olimpik, nuk ishim të drejtus, por kjo është sot gjithçka që zhvillon Federata Sportit Universitar, promovohet pra edhe nga Facebooku I Komitetit Olimpik. Okay. Kështu që në lidhje me pjesëmarrjet ndërkombëtare, sigurisht që është një domosdoshmëri, pasi ne dëshirojmë që të integrohemi në botën e qytetëruar dhe këtë e bëjmë më mirë në vendin e sportit, pasi studentët tanë jo vetëm që domethënë janë pjesëmarrës, por edhe nga pikpamja sociale ndërthurë interesa, kultura të ndryshme dhe njohje të reja. Kështu që Zoti Veliu do të kërkoj ndjesë që ndoshta do të duhet që të bëjmë një përmbyllje të shkurtër tani sepse nuk kam vënë vetëm 5 minuta kohë. Le të kemi një përfundim që do të ndihmë pak fjalën e zotit Armand, që të shprehë edhe ai në lidhje me handballin Shqipërisë dhe sikush janë hapur. Shumë mirë, shumë. Ka diskutuar edhe me zonin Ylli për profesor Ylli për mututje dhe besoj se do të ne pas nesër kemi një kampionat, fillojmë domethënë kampionatin për të parë në historinë e këti vëndi, ka mëndën e handballit, sigurisht dhe në mbështetjen e profesor Çakalit, që e falenderoj shumë. Ok, falenderoj shumë për... Falenderoj dhe unë juve. Zoti Çakali, lutem, dhe doja të falenderoj dhe ju për pjesëmarrjen. Do doshim të shkurtimisht të desha të pyesja për kush është vizioni I le të themi Federatës Handballit Shqipërisë dhe kush janë hapa që janë marrë deri tani dhe kush çfarë do të jetë ardhmja e kësaj dhe le të themi bashkëpunimi me Komitetin Olimpik, bashkëpunimi me zotin Veliu, me institucionet me le të themi organizatën e tij ose me shoqatën e tij, kush janë le të themi gjërat që ne duhet të dim nga handballi dhe ato tjetër handballi pjesë le të themi e kurrikulave në të ardhmen në shkollat qoftë mesme, qoftë shkollat e lartë dhe si do implementohet dosh edhe në klasat sportive. Pra, kjo mund të ishte diçka që mund të na orientonte dhe lidhja me pastaj me aktivitetet e natyrës dhe të aktiviteteve natyrore për që ka lidhje me turizmin. Dhe në radhë parë ju falenderoj shumë për ftesën, ishte kënaqësi të si gjithmonë, është hera e dytë që marr pjesë në një aktivitet të tillë, diçka të tillë që është shumë fantastike. Përsa I përket diskutimeve që u bën pak më përpara nga presidenti I Komitetit Olimpik zoti Ylli, një pasqisht edhe nga presidenti I sportit universitar zoti Veliu, janë gjëra shumë interesante për momentin që ko kalon sporti në Shqipëri. Që do të thotë, po një bashkërendim të gjitha halkave, duke filluar nga sporti shkollor, sporti universitar, Komiteti Olimpik, Ministria e Sportit, njëkohësisht dhe federatat, në qoftë se nuk do të jenë gjitha bashkë, është e pamundur që sportin Shqipëri të zhvillohet. Do të thotë një nga halkat mos funksionoj,
Unë kam thënë edhe para disa viteve takime të ndryshme, po nuk ka pasur vesh për të dëgjuar. Megjithatë, atëherë ne do të mundohemi tani, domethënë, sepse është viti fundi viti 2021 dhe po vjen viti 2022, duhet të jemi me këmbë në tokë për çdo gjë që duhet bërë. Gjëja e parë është zhvillimi I sportit, flasin I handballit tek klasat të themi me formimin e klasave sportive do ishte gjëja më fantastike. Por njëkohësisht ne kemi filluar edhe me aktivitetet me shkollat nëntëvjeçare, njëkohësisht do të pasojmë ato me shkollat e mesme, ku dhe gjëja tjetër që është shumë që të bëhet për herë të parë në bashkëpunim me zotin Veliu, presidentin e sportit universitar, ne do të organizojmë universiadën e parë për meshkujt dhe femrat për herë të parë në historinë e Shqipërisë. Kampionatin, I cili do të jetë domethënë një piknisje, një pikshtylje shumë e mirë ku të elementë të këtyre universitetet sportive si nga femrat dhe meshkujt, më pas do të jenë pjesë normalisht do të bëhen pjesë edhe për arbitrimet, do të marrin pjesë në seminarë të ndryshme, por njëkohësisht në ekipe të ndryshme që do të besoj që do të formohen në rrethet për shkak në Shkodër, në Korçë, në Durrës ku mungojnë ekipet e mirëfillta, themi. Kështu që kjo gjë e parë, të fillojmë me shkollat nëntëvjeçare, njëkohësisht me shkollat e mesme dhe gjithashtu me universitetet. Por theksoj që baza e parë për mendimin tim është formimi I studentëve me marrjen e ideve dhe mësimeve të para përsa I përket sportit dhe handballit. Sepse shumë mund të thonë po I dim, por njëkohësisht ka një varfëri shumë të madhe. Ne do të bëjmë një bashkënditje bashkë me zotin Veliu nëpërmjet kurrikulave të ndryshme, duke I dhënë patën hapat e parë mësimit të para të studentëve, gjithmonë në mënyrë vullnetare, kuptohet kjo gjë, që nuk bëhet fjalë për gjë tjetër, thjesht nga dëshira e mirë që edhe sporti I handballit si gjithë sportet e tjera të jetë me këmbë tokë, që të bëhet më e mira e mundshme si hapë si fillimet e para, themi edhe pse kemi shumë vite, por njëkohësisht kemi qenë në një situacion jo shumë të mirë. Besoj se përsa I përket aktiviteteve që kemi bërë aktivitete të ndryshme, ishte kampionat, ishte kupa e pavarësisë, të cilën e zhvilluam në qytetin e Librazhit, me një masivitet goxha të mirë ato ekipe që ishin. Ditën e pasnesër ne do të kemi kampionatin e universiteteve, që do të jetë gjë shumë fantastike dhe më pas do të pasojnë aktivitete të ndryshme për sa I përket ekipeve të shkollave nëntëvjeçare që do të bëhen në pastë rrethe dhe më pas do të funksionojë domethënë ekipi më I mirë i çdo qyteti do të ndeshë të bëjë një mini kampionat ose një kampionat në formën e grumbullimit. Njëkohësisht si për vajzat dhe për femrat, si për vajzat dhe për meshkujt, do të jetë I kombinuar. Tani shpresojmë që në bashkëpunim dhe me zotin Ylli, I cili na ka dhënë një mbështetje fantastike, pakto në bisedat që kemi bërë, ka qenë I hapur për çdo lloj gjëje, shpresojmë që bashkëpunimi midis Komitetit Olimpik dhe Sportit Universitar të jetë piknisje e mirë dhe e mbar, pakto edhe për handballin. Duhet thonë dhe është edhe për të theksuar që qenkrimin e vet në hapat e parë për qenë handball, dhe deri tani ana financiare ka qenë gjithmonë zero. Çdo gjë është bërë me forca vullnetare. Që mund të kuptohet që edhe që ose punon me forca vullnetare, nuk mund të kërkohet më shumë se sa duhet, por jo ama që edhe të themi që ne nuk duhet jemi të përgjeshëm për veprimet që bëjmë, edhe pse jemi vullnetar. Duhet jemi të bindur dhe jemi të bindur që kjo lloj gjëje duhet të ecë mos mirë. Por në një bashkëndim gjithë bashku, siç është ajo fjala e urtë popullore, që gjithë bashkë do bëjmë punë të mira. Dhe unë falenderoj shumë zotin Ylli, njëkohësisht dhe zotin Veliu për mbështetjen që më kanë dhënë deri në këtë moment. Faleminderit Armand. Atëherë unë besoj se ne kemi qenë diskutim besoj me zotin Ylli dhe me zotin Veliu në Vim dhe shpresoj që edhe si më thon ana legale dhe me gjithë federatave në Shqipëri të përmirësohet dhe të shkojë drejtim të dur dhe kemi një fol me zotin Ylli ne kemi diskutuar me presidentin që është shumë e denjë që gjithë federatat të certifikuar ose ç'duhet janë certifikuar por të si më thon të jenë të dalin nga bordet të cilat vërtet do jenë denjësisht le të themi të përfaqësuara nga Komiteti Olimpik. Edhe besoj kjo është sfida kryesore që ndoshta edhe profesori Ylli mund ta thotë dhe mund ta mbështesë, por edhe zotë Veliu që kjo është besoj hapi I parë për të nisur një erë të re bashkëpunimi në vijim. Nëse ka një pyetje nga paneli, lutem kolegët miqtë nga Spoonbill në ndihmë, ka një pyetje për presidentin, për presidentin Ylli, presidentin Veliu ose për zotin Armand Çakalli?
Nëse jo, nuk e di në fjalë të fundit nga ana juaj do të ishte, unë do t'ju falenderoj atëherë për pjesëmarrjen. Edhe shpresoj që ky të jetë një, le të themi, lajm i parë që ne do shohim një përmirësim rrënjësor në sipas zotit profesor Hylli që do në vijim do kemi gjëra shumë interesante dhe që sporti do të ridimensionohet, do të japë shërisë një tjetër, le të themi, një tjetër gjallëri, ato që presin ne. Do duhet ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen. Edhe ne mbetemi support gjatë gjithë kohës dhe do vijojmë, pra nuk është se mbaron këtu, kjo është thjesht një piknisë ndoshta, por më tutje ne do ashtyjmë për të ashtyr përpara dhe për të suportuar. Qoftë sepse jo vetëm federatat, jo vetëm le të themi, jo vetëm shkollat ose ministrit, por edhe bizneset duhet të jenë ato që duhet të marrin pjesë në një le të themi një zhvillim të tillë, sepse kërkon gjithë palët. Edhe sporti është për gjithë, nuk është shëndet jo vetëm për le të themi për nxënësit, por është për gjithë shoqërinë dhe bizneset. Unë jam nga ato të pak në biznesmen që vlerësoj shumë dhe që do të kontribuoj në çdo kohë. Në çdo momenti të suportoj për çdo gjë që mund të bëj bashkërisht. Atë më falë vetë një fjalë të fundit, ne së bashku me Zotin Çakalli me vendosu që të bëjmë ftesën publike presidentit Komitetit Olimpik për të qenë prezent pas nesër në kampionatin e parë historik pra të handbollit midis universiteteve shqiptare dhe besoj që prezenca e tij do ta lartësojë më shumë këtë aktivitet. Faleminderit. Nëjësi do isha besnit, po ditën e njënte unë nisem për një shërbim në Uzbekistan, se zhvillohet një kampionat botëror i peshqiritjes dhe jemi pretendent për të marrë medalje. Dhe një kohë kam një takim me presidentin e Komitetit Olimpik të Uzbekistanit, të vazhdojmë bashkëpunimet me gjithë ato komitete që e kanë sportit më lartë se në. Mua unë s'kam nevoj për ftesa për të ardhë. E di. Edi, po ishte kënaqësi. Po të keq këtë radhë që do nisëm, se po të ishte për nesër do të lija gjithë shka dhe do vija, po nisëm pas nesër, kështu që do kemi mundësi. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit gjithëve, ju faleminderit. Ai, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, gjithë të mirat, mirëpafshim. Faleminderit. Shumë faleminderit njëherë, Zoti Ylli, Zoti Çakalli, Zoti Veliu dhe Zoti Gothera që ishit këtu sot me ne. Ishte vërtet kënaqësi të dëgjoni mendimet tuaja teksa bashkë bisedojmë me njëri tjetrin.